Kryeministri Edi Rama ka zgjedhur qytetin e Vlorës për të prezantuar hapjen e 22 qendrave të reja shëndetësore në zona turistike të vendit, të cilat do jenë 24 orë të hapura përgjatë gjithë sezonit. Kjo në mënyrë që vizitorët të marrin shërbimin mjekësor pranë vendeve ku ata kanë zgjedhur të pushojnë. Në kohë zero, kush ka nevojë për ndihmën e menjëhershme mjekësore do ta marrë atë aty pranë pa pasur nevojë për të kaluar gjithë peripecitë që zakonisht shtohen gjatë periudhës verës. Ky shërbim i ofruar sipas kryeministrit është një mbështetje drejt për drejt edhe për operatorët turistik. Nga ana tjetër, kjo është një mbështetje drejt për drejt për operatorët, për ofruesit e shërbimeve, për pronarët e hoteleve, të cilët këtë nisëm e bëjmë pjesë të mekanizmit të promovimit të hotelit, të promovimit, të shërbimit tyre. Kryeministri Edi Rama tha se qeveria ka sfidë rritjen e kapaciteteve në turizëm, ndaj sipasi janë bërë ndryshimet e nevojshme ligjorit, çka do mundsojnë investime strategjike të huaja. Duke i dhënë mundësi investitorëve të mëdhenj që të vinë dhe në bashkëpunim me qeverinë, në bashkëpunim me bashkitë e reja, t'i çelin rrugë projekteve që do transformojnë bregdetin shqiptar në një nga vijat më të bukura bregdetare të Mesdheut, jo vetëm për nga natyra, por edhe për nga kapacitetet dhe cilësia e turizmit. Kryeministri Edi Rama është ndalur dhe në parkun arkeologjik të Orikumit, i cili është përfshirë në guidën turistike të Shqipërisë. Deri një vit më parë, parku ishte lënë jashtë itinerarit turistik për shkak të gjendjes së rrënuar, monumenteve të mbuluara nga ferrat, mungesës së udhërrëfyesit dhe çdo tabele informuese. Pas një projekti rehabilituës të Ministrisë së Kulturës, është rikthyer në një destinacion atraktiv i turizmit elitar.